오, 무채. 무채. 말마. 기타. Je sais pas ce que je veux dire parce que moi c'est pas bien cantar. Et dit que bon. Vous savez pas ce que je m'en tombe dans ça. Pas bien cantar mal, il y a vieux pour. Yo mort moi quoi. Cook. Oh! Nalo? Stress pas là? Qu'est-ce que tu fais, Fendi? Je suis là quoi, Ali. Ya, ya. Te lutte de contrôler le micro. Si Olma, aí que je t'en banor, va moi. Shumë për shumë për shumë për shumë për shumë për shumë për Të lutem kontrolloj mikrofonin. Olba, zëm grimit vaj ma. Ma për shumë. Këtë numre në vlasko. Ej, o ti, a integro Ferrari ta? Ku po jam ola? Ku në në jam? Alla, ja pas ka aftu për stresit. Alla, me buq. Perun, ja pas ka aftu për stresit. Ti, me dollë, sonë të, gjënasht. Ku që kjo ka një? E, ti ndilë sonde, veç merë me vetë, shka merë me një numër. Sigur ata, e, që është ai filmi me robot, ai filmi me Megan Fox? Transporters. Jo, Transformers. Transformers, po. Dhe Transporters. Se Transporters dhe Jason Statham. Ja, vjen një rrë, që unë i farë me dikon. E, Butz e pas kanë rrë njojë. Butz. Ja, vjen një këtë cëllë. Ja, bëtë një shka. Sigur. Ja, dhe një da. Ja, dhe një da. Ja, dhe Që në jesë është të vjeshtë, në e përshëm. Që? Dhe që s'kam të RSD, po nuk kam asë RSD. S'ka kur kush? Se pëm duke të pelo pa doli. Mirdan, hajtë. Era, vesë të gjeni bon. Shorëse, bugura. Që po të mërmenja veç, a fulli e motrën që vjeshtë në rovë janë? Një, top. Po, ha? Për konga, thane i sen? Nuk ishte dishku aq viral se nuk isha unë klip. Por zotin. Fatkeqësi. A kish shumë me prena i pjesë piktushet me çit në TikTok? Nuk shumë. Por zotin. Nuk kishin dalë bukagjërimet se më kishte dalë ti para. A më në pro diçka për Prime? Për Prime po. Okej. Okay. Duhet me body chas se s'ban se. Sa ti Kesa. Biles, fillun e të fshin ju, sat. Por, zotin. Po. Ka ka që i pas kableti, kush. Që i kableti, është YouTube-i të i pas tru. Gjerando, të lutem kontrolloj mikrofonin. Gjerando, të lutem veshë, për të vëtë. Po, ka ti tash. Urna? Gjerando, veshë, për të vëtë, se të unë i keshë dhe vloj i malë, se s'na që s'kena të rëpë mirë, nuk... Jerë në kryo, abishe? Abishe, kryo jemi si në kryo, zashë, e, që kjo është e furë? Vitë në që nga me të kryo. Pati, pati... Abi... E që ta, bërë me e kështë të? Kanë. E këtë, më së bëgjën? Jo, së bëgjën, se është i kështë, se është për që shmu loa, që shmu bu. Jo, jo, për të që. Bështë që shmu loa, kësim. Po dhe po shijet, qëre po shijet. Po jo mëse është, jam me kësi. Mëse është shijet, mëse që. O, si jam vashkë njeri, po stu me pa shake. Qëre burë, a përse qëre ka shijet? E kom vesh një... Po ka shijet. Po hajde në këtë detaj e hekëm, po që tu e kom një problem. Që kjo, po do këtë shumë klas, me vesh me majicë. Mësë pak problem. Qëre qëto që i ko, mësë... Sështë. Jo, është. Nuk është, nuk kemi, kemi jemi duke. Dua? Ja, ja. E ke dhjeshtë? Nëllë. Bra, është, është... Alba, të lutem kontrolloj mikrofonin. Kështu. Po, kështës... Nëse do me pshelë, dushtë që është me pshelë. Po, kështës më pshelë? Nëse, vishë tashtë e këqyre? Për së... Mos. Po, më doke që është pak elegant, në veshë më veshë majtë. Qëto, du me thënë që zbo me pshelë heqë, e para. Mëse pshelë, si së... Veç me matë, po, ta se se mshelë. Veç me matë, edhe në sakën, me po që shkën bjenë. Dhe që është... Që të tamën, po bjenë? Nërmoni ma itë që e koni për... Në i këqyrë ma itë sa të sëtë. He? Në në këqyrë që akon për ma itë save. Së po dipe me pravonë. Që akon për një herë, ka përqyrë si ma itë, se ku... Se ku posë...
Vedite. Gerando. Të lutem kontrollojë mikrofonin. Ah, ke. Po të kjo risk, yeah. Është risk. Po look. Këtu që edhe me qatë shkon. Gerando. Të lutem kontrollojë mikrofonin. Po. Po di. Pe provoj na shtatë njerë me këmish, veç me këshyrë, qysh është, veç do të me shku me bord. Uaj. Kjeta, o falë dëshme lave në qëtë. Po. Pse... Dzezë për dze për ujtë, kur qatë tripin që ta është me vesh vetë. Ede, atë një vesh të po? Së Qa kënë këtë këtë nuk? Qësh? Qa këtë këtë nuk? A, i vlogi malë, vishem të këshur këtë modelin. O, oh, lal, lal. Yli, të lutem kontrolloj mikrofonin. Bacu, kry.